Do të kem tani në një lidhje direkte nga Himara, kandidatin e mazhorancës për zgjedhjet në Himar në 4 gusht, zotin Vangjel Tavo. Zotin Tavo, mirë mbrëma, mirë se erdhët në Nau, kënaqësi që jeni këtu. Mirë mbrëma, mirë se u gjej, kënaqësi është e imja. Edhe faleminderit që gjetët kohën për këtë lidhje bashkë, se e kuptoj që janë ditët e fundit të fushatës edhe jeni me takime. Është e vërtet që janë ditë ngarkuara, por është gjithmonë kënaqësi të jem me ju në emisionin tuaj. Zoti Tavo, një pyetje si fillim, si ka shkuar kjo fushat për ju? Se ndryshe nga kandidati tjetër, ju jeni i sprovuar me fushata. Keni kaluar 18 fushata në Mosgaboj. E 18 është kjo. E 18 është kjo, ok. Si ka qënë kjo fushat për ju? Po, fushat është intensive, ka pak ko, ka pak ditë, sepse është specifike kjo fushat, është to zgjedhje janë specifike, kështu që nuk ka një muaj fushat jemi mësua, ka shumë pak ditë dhe jemi detyruar që të punojmë intensivisht, të lëvizim shumë për të kapur, për të takuar banorët e çdo qendre, çdo fushatit të kësaj bashkie. Ka qenë një fushat e qetë, kam zotruar në çdo takim qetësia, niveli i lartë i kulturës që karakterizon banorët e kësaj zone, pa asnjë problem, pa asnjë shqetësim dhe uroj dhe shpresoj që kjo gjë të jetë deri në fund, pra deri në mbylljen e fushatës dhe gjatë procesit votimit dhe numërimit mos ketë asnjë problem. E pra këtë doja ty pyesja, mendoni që do jetë e tillë deri në fund, me që thoni ka qenë e qetë deri tani? Megjithëse nga ana e kundërshtarit tuaj pretendojnë që ka patur shumë presione nga administrata e Vlorës, nga qeveria. Tjetër gjë të them çfarë mendoj dhe tjetër gjë të them se çfarë mund të ndodhi. Po unë dëshiroj shumë që të jetë ashtu, të jetë e qetë, të mbyllet ashtu sikur se filloi kjo fushat, pa ekscese, pa probleme, pa asnjë shqetësim dhe të lihen banorët e bashkisë Himarës të votojnë të qetë, të lirshëm, të shprehin vullnetin e tyre dhe të zgjedhin kryetarin e tyre të bashkisë në datën 4 gusht.